passa med och stå på någon katt. Det går inte att göra. Klienti jak plenum, což jsme dělali v terapii sendacure, ve si pasuje dělali sendacure, nutno prezentovat sad. Ve proto tož muar dělali nebo što šlo sendacure, jako dvou, ty kopie traporty jak sor, celý pošli ve rosy dělali ve jinou, ale nebo jako být. Shërëmet jashori. Nuk ka është pjesë orë, sa orë. Ku është duka? Në kom komunikua 3 herë sëtë, në ora 8:30, e kom gjeftuhe, se në ora 13:30, kemë që kemë. I kun ka në ora 13, në ka thirë, tha, e kom thirë policinë e Skenderaj, ka orë, e kam konstatuar që është në shpe, njërë po thanë, nuk kemë ordinit së pasë. Aja është në rrasë shtëpjakë? Po, nuk kemë ordinit së pasë. Po, u dashtë me njëftu ata gjukatën që aja është në rrasë shtëpjak, që na me i ditë për rrasë tjetër. Ka njëftu? Ka njëftu edhe ka thirë policinë e rrasë shpejtë, ka u parë në gjukatë më kujtë. Jo, aja pa urdhër i gjukatës bërë me dalhitë, se e ndrojë masën. Po, ata stacionit u dashtë mu me njëftu me thonë që këtë person e kemi në rrasë shtëpjak, sot koftes për të ti, po, për lantë tjetër, se ju për ta. E unë mja u shunior nëjës, e ata sot me e si jelë këtu. Ose ke seansë statusore, do të caktojmë prapë seansë statusore, do të caktojmë datën. Atë e prapë për sot nuk kemi kushtë për me bëjtë seansë, do të caktojmë një seansë gjithësore. Si jemi për datën 27 korek? Ja. Ja, pushimet, avokat, për pushimet... Pushimet dhe nga për pliqim, po që se keni diçka angazhim, e lëmë mujën shtatorë. Se ma nuk kemi mundësi në mojë në kushë, se kemi e zonë. Prokurore, s'ki do.